Drejtoresha e Fondit për të Drejtën Humanitare në Serbi, Natasha Kandić, ka dalë me një porosi për presidentin serb Aleksandar Vučić para takimit të këtij fundit në Bruxelles me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Kandić i ka propozuar presidentit serb që takimin ta nisë me një deklarat që ka të bëjë me ndërtimin e një memoriali në Bajatnic, ku groposën dhe u dogjën kufomat e viktimave civile shqiptare të vrarë gjatë luftës në Kosovë. Nëse takimi në Bruxelles nisë me deklaratën se Serbia do të ndërtoj një memorial në teritorin e kampit të njësis antiterroriste serbe në Batajnic, në kujtim të 800 personave të vrarë në Kosovë të transferuar në kampin e policisë, ku përmes makinerisë zjarit u rafshuan me tokën, vërtet pas kësaj do të fillonte normalizimi raporteve, tha Kandić përmes një postimi në Twitter. Në fillim të vitit 2000 në Batajnic, u zbulua një varez masive me trupat e qindra shqiptarve të Kosovës që ishin vrarë nga forcat serbe dhe më pas ishin bartur në atë hapësirë në një tentativë të strukturave shtetërore të Serbisë asaj kohe për të fshehur gjurmët e krimeve të kryera.